Fenomeni i këtij edicioni padyshim është Gjesti, konkurrenti i cili u eliminua nga gara e shtëpisë më të famshme në Kosovë dhe u fut në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, që pra atij momenti ai ka poshtuar çdo portal. Gjesti ka ndarë publikisht sfidat e tij personale duke përfshirë marrëdhëniet komplekse me familjen e tij në Pej. Në një intervistë kohë më parë, ai kishte rrëfyer se ka bërë veprime që kanë zhgënjur dhe lënduar familjen e tij, gjë që e shtyu të largohej nga shtëpia dhe të përballet me vështirësi të shumta, si fitja në rrugë dhe mungesa ushqimit. Gjesti gjithashtu ndau se ka një raport të tensionuar me babain e tij, duke përmendur se kur i dërgonte bukë, babai i hidhte jashtë. Gjesti, siç e thamë dhe më lart, aktualisht është një nga personat më të përfolur mediatikisht edhe në rrjetet sociale. Para se të dilte i këtij taku nga shtëpia, ai kishte krijuar një raport mjaft të mirë për të, por se çfarë do të ndodhë me ta, na mbetet të presim pasi të përfundojë spektakli. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.